Me iniciativë të ministres Mirela Kumbaro, firmë sot marveshja e përbashkët mes Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, Ministrisë së Brendshme dhe Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për ndalimin e zhurmave në zonat e banuara. Edhe pse ligji për ndalimin e zhurmave në ambientet publike ekziston që prej vitit 2007, ai nuk ka funksionuar dhe çdo vit gjatë sezonit të turizmit qytetarët janë hasur me një problematik të tillë. Sipas ministres Mirela Kumbaro, liria ekonomike për të bërë biznes shkon deri atje ku nuk preket liria e qytetarëve. Ligji i zhurmës po e sill në vendin publikut është shkruar dhe miratuar në vitin 2007. Tani, një ligj i bërë në 2007 dhe neve në 2023 na del nevoja ta shpjegojmë, ta rishpjegojmë, ta ndryshojmë, sepse për një periudhë shumë të gjatë ose ligji ka qenë shumë abstrakt, ose nuk ka pas instrumentat e veta për të zbatuar, ose nuk është shpjeguar sa duhet, të gjitha arsyet janë brenda. Ka banor në katin e parë dhe dytë ka biznes, pa diskutim që kjo nuk do të thotë që do të mbyllen bizneset, por aktivitetet ekonomike do të mësojnë të menaxhojnë nivelet e zhurmës. Për ministrin e Brendshëm Tauland Balla, kjo marrëveshje parashikon dakordsim për ndalimin e zhurmave nga lëndët piroteknike apo fishek zjarët. Ai tha se duhet që policia të zbatojë rregullin për personat që hedhin fishek zjarr në mesnatë për festa familjare. Për këtë qëllim, miratimi i një udhëzimi të përbashkët sot është hap i rëndësishëm në plotësimin e kuadrit rregullator, pasi përcakton në mënyrë qartë nivelin kufi të zhurmës për një mjedis të dhënë e për një fush të caktuar të veprimtarisë ekonomike dhe shoqërore në përputhje me standardet dhe vlerat udhëzuese të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Në përputhje me këtë udhëzim që ne do të firmosim sot, por edhe në ushtrim të detyrave të saj funksionale, policia e shtetit është institucion përgjegjës për marrjen e masave për ruajtjen e qetësisë publike nga veprimtarit, dhe këtu përfshit çdo lloj veprimtarie që emetojnë zhurm nga muzika apo nga fishek zjarret, por edhe nga burimet e tjera të zhurmëve në mjedis mbi nivelet e lejuara kufi. Ndërkohë, ministrja e Shëndetësisë Albana Kociu shpreh se me këtë marrëveshje do të përmirësohet ndotja akustike, e cila sjell një problem të shtuar për shëndetin e qytetarëve. Vlera e shtuar që Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dha gjatë hartimit të këtij udhëzimi ishte pikërisht referenca edhe mbështetja, duke patur në konsiderat dhe vlerat që apo kufit e lejushëm që Organizata Botërore e Shëndetit ka të përcaktuara sa i përket nivelit të lejushëm të zhurmave. Më duhet të theksoj këtu që vetëm një përpjekje për të rregulluar këtë fushë. Një nismë me tillë vjen në kuadër të rritjes së turizmit në vend dhe ku po tentohet që vitin e ardhshëm të ketë një ulje të zhurmës në zonat turistike, sidomos ato bregdetare.